Ata e din mirë që në çdo përballje, nëse do të ndodhë një gjë e tillë, që në çdo bashki ata të nxjerrin një kandidat. Dhe Partia Demokratike, që është sot, do të nxjerr kandidat të vet nëpërmjet primareve, dhe ju e pat që në mbledhjen e fundit të Këshillit Kombëtar u miratua përfundimisht vendimet e Kuvendit 11 tetorit që do të votojnë edhe simpatizantët në primare. Edhe simpatizantët e Partisë Demokratike, jo vetëm antarët, janë tani votë, po do edhe simpatizantët e votë. Ka jo zoti. Ka rëndësi shumë ajo zoti Denis. Ka nëse opozita do jetë bashkuar apo do jetë jo vetëm jo vetëm bashkimi zotrin të ndërruar bëhet nëpërmjet votës. Denis, Denis. Në Partinë Shqiptare. Denis, Denis. Vot jo, bashkimi shikoni se kjo me grupin e lutem, ju lutem. O zotrin e qytetarëve, ta bëroj analizën, ta bëroj analizën fituar, dhe po bëroj analizën. Bashkimi bëhet në Tiranë, bashkimi bëhet nëpërmjet votës zotrin. Bashkimi e tjera. Dhe janë të gjithë të ftuar të marrin pjesë në përzgjedhjen e kandidatëve, madje edhe deputet të hyjnë në garë të përzgjidhen dhe të jenë kandidat zyrtar të partisë, madje do kenë mbështetje absolute. Kjo marr një situatë hipotetike, ta bëjmë diskutim. Dhe nuk ka zgjidhje tjetër, ato zgjidhje që propozohen, që deputet caktuar mund të mbajnë qëndrim të tillë, duke përdorur kartonin, votën e demokratëve kanë marrë në zgjedhjet e vitit kaluar dhe me atë të bëjnë pazar për t'i ofruar pushtet politik, pozicione politike, ta harrojnë se nuk do të dalin dot. Situata, po ju them ndonjë gjë tjetër. Po ju them ndonjë gjë tjetër, shumë qartë situata. Gjykata tuaj ja partin, që edhe mund të ndodh. Jo, gjykata mund bëj çfarë tjetër, do bëj parti tjetër, nuk vjen më me ju. Pra do ta njihni të realitet. Tani nuk e di, sipas ke marrëdhënie me grupin tjetër, do bëj parti tjetër. Un po ju them një gjë, un po ju them një gjë që ja, është shumë i vështirë tashmë. Është shumë i lehtë për t'u bërë, është shumë i lehtë për t'u bërë. Ne po shohim qendrimet e partive, grupimi tjetër ose deputetët e tjerë e kanë të gjithë lehtësinë e domosdoshme që ata duan për arsye se ju afali Kuvendi 11 tetorit për të qenë brenda Partisë Demokratike me një fraksion ku të keni det mendimet e tyre nuk vinë dhe të jenë pjesë e Partisë Demokratike. Ata me Berishën nuk vinë. Kjo le ti themi gjëra të hapur. Nuk është e vërtetë se e kanë ndarë, nuk besoj se e kanë ndarë, madje shumë nga ata që kanë bërë bisedun thonë pa Berishën nuk bëhet Partia Demokratike. Po pse nuk shkojnë grupa atë? Do vin, po nuk shkojnë grupa ata se. Kjo është thjesht. Jo, u vjen edhe pak turp, jo do bashkohesh. U vjen edhe pak turp, ti them gjëra siç janë Denis. U vjen edhe turp nga demokratët. Po jo, nuk është çështë kanë bërë sa veprime, jo, megjithatë janë të falur nga demokratët, boll të bëjnë lëvizjen e duhur. E di çfarë duhet bëjë Gjergj Libej? Ka bërë veprimin më të dënueshëm dhe më të turpshëm. Ankimimin e 44.000 anëtarëve i ka çuar në gjykatë ta mbaj peng. Atë nuk ja falin demokratët. Dhe duhet urgjentisht ta tërheqin. Do shkojë te partia tjetër. Një minutë. Po prit mor ta shoj në fund. Po të vej dhe të tërheqë ankimimin sot në gjykatë e kanë falë demokratët.